kur e votuan qeverin patën 61 vota. E nëse duan që gjatë javëve në vazhdim të kalojnë ndonjë ligj në kuvend, ekzekutivi mund të mos i ketë as këto vota të opozitës. Vetë shefi grupit parlamentar të lidhjes demokratike që udhëheq me qeverin nuk do të jetë aty. Arben Gashi të djelën njoftoi se është prekur nga virusi korona si shkaki së cilit do të vet izolohet për 2 javë. Gashi është deputeti vetëm që deri tani ka rezultuar pozitiv me COVID-19, por ky apo se cili deputet që mund të preket nga virusi nuk do të mund të ushtroj mandatin nga shtëpia. Aktualisht, rregulloria nuk e lejon mundësinë e votimit nga distanca apo shtëpia. Ndërkaq, kreu i LDK-s Isa Mustafa ka një zgjidhje tjetër që virusit të mos ndikojë në votim brenda kuvendit. Nëse ka probleme me infektim të deputetëve, mendoj që do duhet të shtyhen seancat e kuvendit, pa marrë parasysh a janë deputet të pozitës apo opozitës. Sa i përket kontakteve të deputetit Arben Gashi, Mustafa tha se do të vlerësojnë situatën për kontaktet që njëti ka pasur me antarë tjerë të LDK-s, që të dihet se a ka nevojë për të bërë testim masiv në parti. Derisa në kuvend për një proces të tillë po presin kërkesa nga deputetët. Salla dezinfektohet për herë në ditën që mbahet seanca. Sekretari nëse pranon kërkesa të tilla nga deputetët, atëherë do t'i drejtohet me kërkesë IKSHPK-s për të siguruar mundësinë e testimit të deputetëve. Klani provoi të kontaktoj me Gashin për të mësuar nëse deputeti është infektuar para apo pas seancës së fundit në kuvend, që u mbajtë martën e kësaj jave, por i njëjti nuk ishte i qasshëm. Megjithçë gjatë kësaj seance ku po diskutoi për ratifikimin e një sër marrëveshjesh ndërkombëtare, distanca nuk u respektua nga të gjithë.